Tifozë të shumtë kaluan natën jashtë spitalit në Kopenhagen, ku po mjekohet futbollisti Christian Eriksen në mbështetje të tij. Lojtari i kombëtarës së Danimarkës thuhet se është jashtë rrezikut për jetën, falë ndërhyrjes së shpejtë me masazhe kardiake. Dua të di se si është ai, bashkëshortja e tij, fëmijët e tij, sepse ai ka familje dhe sot futbolli nuk ka rëndësi. Ishte një moment i frikshëm për të gjithë kombin, për të gjithë Evropën, të shihje Eriksen në tokë nga një atak në zemër. Eriksen, që luan për ekipin e Interit, u shoqërua jashtë fushë me ovacione nga të dyja palët e tifozërive, me atë finlandeze që thëriste emrin e tij Christian dhe atë daneze që përgjigjej Eriksen. Jam shumë i prekur nga ajo që ndodhi. Jam përfshirë në situatë të ngjashme si trajner, ku kemi rrezikuar të humbasim dikon në fushën e lojës. E di se ç'do të thotë dhe e kuptoj pse të gjithë vrapojnë tek familjet e tyre dhe qëndrojnë me ta. E tillë është edhe kjo situatë. Nga të dhënat e fundit të publikuara në mediat lokale rezulton se aktualisht Eriksen është në gjendje të qëndrueshme dhe ka komunikuar në telefon me shokët e skuadrës.